Është në përfundim procesi numërimit të shpendve dimëror në rajonin e Veriut. Age Martini, përfaqësuese e ADZM Shkodër, bën të ditur se deri tani rezultojnë 36.000 shpend ujë në të gjithë basenet ujore të qarkut Shkodër. Kjo shifër është më e lartë se vitin e kaluar. Monitorimi për shpend, por në tërsi për flora për faunën, komplet territorin e qarkut Shkodër, vjen gjatë gjithë vitit. Ne jena faktikisht në sa po bëm llogaritjet për censusin e shpendve që u bë në liçenin Shkodër, në Sulmin Bunave Lipoj, po ashtu edhe në liçenin e Vaudes. Edhe jena për llogaritjen e këtyn e shifrave që i morme. Një numër të përgjithshëm janë 36.000, rreth 36.000 këtë vit. Vlen mu theksu fakti që kena një trend në rritje, numërat që kishim krahasuar me vitin e kaluar. Age Martini bën të ditur se Pelikani Kaçorelli, i cili u gjendi plagosur 5 ditë më parë në liçenin e Vau të Dejës, është droguar në Divjak për shërbim mjekësor më të specializuar. Ky shpender simboli i liçenit të Shkodrës. U lajmërua prej banorëve të komunitetit zonës për një pelikan të plagosur gjetur në liçenin e Vaudesit. Kjo është faktikisht fal një bashkëpunimi të mirë që ne kena me administratat të rajonale zonat Mortona edhe të qarqeve tjera, pasi për këtë rast u lajmërua pikërisht drejtori i ADZM Fir. Pas kësaj specialistët tonë shkuan atje dhanë ndihmën e parë, por për një trajtim më specializuar pelikani u nis në Divjak, Karavasa. Censusi i shpendve dimëror të ujit është një projekt i iniciuar nga Bashkimi Evropian, i cili mbështetet nga përfaqësues të projektit Natural 2000, specialist dhe ekspert të ADZM-ve, të qarqeve dhe ekspert të huaj.